Mirë, rikthehemi për të folur për aspektin ekonomik të këtij samiti. Atëherë, Mario, çfarë prodhon njëri dhe çfarë tjetri për Ballkanin Perëndimor? Po samiti i parë ai ditës nesërme, Tirana, kryeministri Rama do të jetë i pranishëm në dy samite. Ditën e nesërme do të jetë një samit për të mundësuar fonde për rindërtimin e Ukrainës, ndërkohë që më datë 29 shkur do të mbahet samiti rajonal për planin e konvergjencës, planin rritjes për Ballkanin Perëndimor. Dita nesme do tjetë kryesisht e fokusuar në gatishmërinë e vendeve për të alokuar fonde në ndim të Ukrainës, ndërkohë që më datë 29 do tjetë samiti për Ballkanin Perëndimor, ku pakoja e madhe, ashtu quajtur me vlerë 6 miliard euro, do të ndahet në 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë që janë bajtur deri më tani në shkup patëm samitin e fundit një lloj ministeriali ku morën pjesë të gjithë ministrat e financave të vendeve të Ballkanit, por edhe përfaqësues nga Komisioni Europian gjithashtu, ndërkohë që në Tiranë do të bëhet, le të themi, më praktike ndarja e fondeve, do të bëhet e mundur të dihet se cilat janë projektet fituese, cilat janë projektet të prezantuara, të konkuruara dhe do të bëhet edhe vlerësimi i tyre përfundimtar. Nga ky plan rritjeje Shqipëria pritet të përfitojë deri në 1 miliard euro fonde, kryesisht në infrastrukturën rrugore dhe atë hekur udhore, ndërkohë që në total janë 6 miliard euro në dispozicion, 2 miliard për të cilat ve grante dhe 4 miliard kredi. Kredi me norma interesi të zbutura që për Shqipërinë dhe për vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor do të ishin ndjeshëm të volitshme. Plani është që me anë të këtyre fondeve, ekonomitë e vendeve të Ballkanit Perëndimor të rriten mesatarisht me 10% në arkun e 2 viteve. Kemi ndjekur një kronikë që bënte fjalë për nivelin e jetesës në Shqipëri, ku duhen të paktën sipas analistëve 7-10 vite për të arritur nivelin e Bashkimit Evropian. Nuk di nëse ke përshtuar diçka tjetër, Mario, pikërisht për këtë krasim, pra nga ana ekonomike mes Shqipërisë dhe vendeve të BE-s. Po për të kuptuar më mirë Hendekun, mjaftojmë të krahasojmë të ardhurat për frymë të Shqipërisë me mesatarin e Bashkimit Evropian, ku rezultojnë që në vendet e Bashkimit Evropian të ardhurat për frymë, që është prodhimi total i brendshëm bruto i vendeve në raport me numrin e popullsisë, është paktën 5.2 herë më i lartë sesa Shqipëria, ndërkohë që nga ana tjetër edhe paga mesatare për orë pune, e cila në Shqipëri për llogaritet në 3.9 euro, është ndjeshëm 4.2 herë më e ulët sesa vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Ndaj edhe plani i rritjes së Ballkanit Perëndimor, sepse në të njëjtat, le të themi, standarde qëndrojnë edhe 5 vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, ka pikërisht për qëllim që të ngushtojë sa më shumë hendekun mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian, që në 2030-ën vendet aspirante dhe ato të cilat janë në proces negociatash ta kenë edhe më të mundur të jenë pjesë e Bashkimit e Unionit Evropian. Mario, le të ndalemi pak te thirrja e djeshme pikërisht e kryeministrit Rama në samitin e Londrës për më shumë investime për Shqipërinë. Po, ishte një thirrje e cila vjen vetëm pak ditë pas vizitës kryeministrit Rama në Ankara, ku prej aty edhe ai në praninë e presidentit Erdogan kërkoi më shumë investime turke në Shqipëri. Janë të mirëpritura, tha ndër tjera kryeministri Rama, ndërkohë që ditën e djeshme në forumin, në samitin e 6 të organizuar nga Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim në Londër, ku të pranishëm ishin edhe 6 udhëhesit e vendeve të Ballkanit Perëndimor, kryeministri Rama tha ndër tjera që në Shqipëri duhet investuar për shkak sepse klima e biznesit, argumentoi ai, është përmirësuar. Kjo e tregon edhe fakti që vendi priti më shumë se sa 10 milion vizitorë gjatë vitit të shkuar, ndërkohë që një formë paralajmëruese ai tha që nëse nuk e bëni ju, do ta bëj dikush tjetër. Për momentin investimet nga vendet e Bashkimit Evropian janë relativisht në nivele të ulta, vetëm 3 janë shtetet e BE-s të cilat investojnë në shifra të konsiderueshme në Shqipëri, udhëhequr nga Holanda me deri në shtator të vitit të shkuar me 222 milion euro, Austria dhe Italia, ndërkohë që në listën e vendeve me investime të konsiderueshme, ndërkohë përfshihen shtetet të tjera jashtë Unionit, të tilla si Turqia dhe Kosova, ndërkohë që edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një shifër relativisht ulët të investimeve të huaja që për llogaritën në 55 milion euro. Ndërkohë që në vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor investimet janë ndjeshëm më të larta. Serbia deri në shtator të vitit të shkuar kishte 3.9 miliard euro investime, kryesisht nga vendet e Bashkimit Evropian, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndaj edhe thirrja e kryeministrit ishte për më shumë investime, kryesisht në sektorin energjetik, se sipas tij ofron potencial për të rritur, për ta kthyer Shqipërinë në vitin 2030 në eksportuese neto të energjisë.